Nëse e vretët, Arben Taravari e kishte karrikën kryesore, krah për krah me mua, kur nisi kongresi, kishte emrin dhe karrikën e garantuar, që tjetë aty dhe t'i parashtroje dhe argumentet e veta, në mënyrë që kongresi mos si t'i detyruar ndoshta të spjegohet, që kongresi pastaj të marrë vendime tjera. Në dy momente, i ka ikur përgjegjësisë, një në kuvend qendror që provokoi të situatë që erdhi sot, edhe sot po ashtu njësoj ka provokuar, nuk ishte prezente dhe iku përgjegjësisë. Dhe tani ku është vendi? Ne nuk morëm vendim për ta shkarkuar prej antarit të Aleancës për Shqiptarët. Ai s'është për këtë momenti kryetari i Aleancës për Shqiptarët.